ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Presidentja Vjosa Osmani thot se pret nga Ukraina të marrë vendim për njohjen e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Asociacioni i komunave të Kosovës dërgon në gjykatën kushtetuese ligjin për tatimin në pronë. Është hapur sot platforma për aplikim për subvencionimin e teksteve shkollore. Deri në orën 19 kanë aplikuar 11.800 prindër, thot Ministria Arbërie Nagafsi. Sot mbajti motin 0, temperatura me lartë shënoj 34 gradë Celsius, ngjashëm edhe nesër. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e mbrëmjes, me ju në program unë Recep Tërshnjaku, operator Gazmen Sejdiu e redaktor i edicionit Fadil Gashi. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka thënë se Kosova është partnere e Ukrainës dhe se tani është koha që Ukraina të marrë vendime të guximshme për të themeluar raportet ndërshtetërore. Osmani këto komente i bëri në një organizim të ambasadave të huaja në vend për shënimin e 32 vjetorit të pavarësisë së Ukrainës, ku është përshëndetur për kraja që Kosova i ka dhënë Ukrainës, që kur Rusia nisi agresionin ushtarak në shkurt të vitit të kaluar. Albulena Bytyçi. Kosova ka qenë dhe do të mbetet mbështetëse fuqishme e lirisë, sovranitetit dhe drejtësisë së Ukrainës dhe kundër agresionit rus dhe gjenocidal. Kështu ka deklaruar presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në shënimin e 32 vjetorit e pavarësisë së Ukrainës. Ajo tha se tani është koha që Ukraina të marrë vendimet e guximshme për të themeluar raportet ndërshtetërore me Kosovën. Në të njëjtin drejtim, presim që Ukraina do të kthejë mbështetjen edhe ka Kosova si shteti pavarur e suveran dhe një aleate e natyrshme në këtë rajon. Lufta i ka parafruar popujt tan dhe tashmë është koha për vendimet me kurajo për të krijuar, për të themeluar edhe marrëdhëniet tona të vjetra. Ndërsa ambasadori gjerman Kosovë Jörn Rode ka përshëndetur mbështetjen e Kosovës kundër agresionit rus, si dhe strehimin e gazetarëve ukrainas në Prishtinë. Kjo mbështetje shkon për te i fjallë dhe nuk është vetëm e dukshme në flamujt e Ukrajinës që janë paraqitur në qytetet e Kosovës dhe në ambasadat tona që do të ngjyrosen me ngjyrat e Ukrajinës sonte, por është edhe mbështetje edhe dhënë nga qeveria e Kosovës bashkë me nga qeveria gjermane dhe partneret tjera. Gazetarja e parë ukrainase që ustrehua në Kosovë, Judmila Makej, në fjalimin e saj ka falënderuar Kosovën, ndërsa Prishtinën e ka cilësuar shtepi të dytë. Ministria e Arsimit ka hapur sot platformën ku prindrit mund të aplikojnë për subvencionimin e teksteve shkollore. Fillimisht platforma Evis Kosova është bllokuar, por më vonë ajo është kthyer në funksion dhe tashmë prindrit janë duke kryer aplikimet. Ministria ka thënë se aplikimi për subvencionim mund të bëhet deri në fund të shtatorit. Ardiana Hajzeri. Ministri i Arsimit ka bërë të ditur se prindrit nga sot mund të aplikojnë për subvencionimin e teksteve shkollore dhe se mjetet do të dalin në gjirologaritë e prindërve gjatë javës së ardhshme. Ministri i Arsimit Arbrien Agafsi ka njoftuar se do të ndahen nga 80 euro për blerjen e librave për nxënësit nga klasa e parë deri në të pestën dhe nga 30 euro për nxënësit nga klasa e 6 deri në të nëntën për mjetet e tjera shkollore. Për prindërit ky vendim është i vonuar dhe shprehen skeptik se ato të rimbursohen me kohë. Tahir Ahmeti nga komuna e Dragashit dhe Teuta Buqinca nga Gjakova i thënë Radio Kosovës se prindërit janë njoftuar shumë vonë për këtë vendim dhe në rast se nuk rimbursohen me kohë, shumë prindër nuk do të mund të blejnë librat për fëmijët e tyre. I vonum është jashtë mose, nuk besoj se mund dalin me këtë afat shkurt, nuk e besoj, që ka dikush që nuk punon fare. Mam familje me një rrugë të vogël, mesatare. Shama kush i ka 2-3 fëmijë, nuk mundet më dalë dhe pamëno në rrugat e Kosovës, çfarë pikë kemi? Vështir shumë. Dyshoj për skemat sociale, për minoritetet, që është vështirësia dhe aplikim. Mos dijes në Kosova, ndoshta dikush nuk den me aplikum në formë. Kryetari sindikatës së arsimit Rahman Jashara i ka thënë Radio Kosovës se blerja e librave për një nxënës të klasës së parë kalon vlerën e 90 euro. Sipas disa analizave që janë bërë nga mësimdhënësit dhe nga tjerët del se dikun rreth 90 euro duhen për t'i pasur për t'a përgatitur një fëmijë për shkollë, kam fjalën vetëm për tekstet shkollore, fletore dhe mjetet tjera të punës. Ndërkaq nga Këshilli
cili prindërve kanë bërë të ditur se në 7 komuna ku ka mungesë të librarive, shtëpitë botuese do të hapin pika mobile për blerjen e librave. Ministria e Arsimit Arbërien Agaci ka njoftuar se nga hapja e platformës për aplikim për subvencionimin e teksteve shkollore e deri në orën 19:00 kanë aplikuar 11.800 prindër ose kujdestar ligjor. Ajo ka shtuar se shtëpitë botuese kanë dhënë zotimin se çmimet e teksteve shkollore nuk do të rriten e se sasia e tyre do të jetë e mjaftueshme. Platforma për aplikim do të jetë hapur deri në fund të muajit shtator. Është shtyr aksioni për largimin e institucioneve ilegale të Serbisë nga objekti komunal në Mitrovicën e Veriut. Lajmin e ka konfirmuar kryetari i Mitrovicës së Veriut, Erden Atiç. Vendimi për shtyrje erdhi pas reagimit të zyrtarëve të BE-s e SBA-s. Senatori zviceran, njëherësh kryetari i Komisionit për çështje juridike në Parlamentin e Zvicrës, Carlo Samaruga, ka vizituar gjatë ditës RTK-n. Në një intervistë për RTK-n, Samaruga mestierash ka thënë se shteti zviceran e mbështet Kosovën në të drejtën e saj për të shtrirë suverenitetin dhe ligjshmërinë në tërë territorin e vendit. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube. RTK Radio. Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci ka mbajtur konferencën e parë për medje ku ka njoftuar se ai do të jetë i fokusuar në disa shtylla gjatë mandatit të tij. Ato janë synimi për antarësim në NATO, ndërtimi i kapaciteteve të reja luftarake, ruajtja e kapaciteteve aktuale e të tjera. Qëllimi ynë është integrimi në NATO. Antarësimi në NATO varet edhe prej shumë faktore tjerë, ndër tjera është edhe prej faktoreve të njohjes. Ne do të marrim pjesë në konferencat planifikuese gjatë kësaj vjeshte për Defender Europe 25, që gjithashtu realizohet në pjesën jugëndore të Evropës, dhe jam i bindur që do të vazhdojmë me të njëjtën ritëm të bashkëpunimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës së përket ushtrimeve dhe trajnimeve. Asociacioni i Komunave të Kosovës e ka dërguar në gjykatën kushtetuese ligjin për tatimin në pronë, respektivisht faljen e 100 eurove në tatim në pronë. Dorëzimin e kërkesës për vlerësimin e ligjshmërisë së këtij ligji e bëri drejtori i AKK-s Sazan Ibrahimi dhe kryetari i Prizrenit Shaqir Totaj. Totaj me këtë rast tha se është bërë ndërhyrje në kompetenca vetanake të komunave dhe zvoglim të hyrave buxhetore. Unë jam shumë i sigurt që gjykata kushtetuese ka mëna provu kërkesën tonë, për shkak se është evidente se ky ligj për tatimin pronë ndërhyn në mënyrë direkte në kompetencat e komunës për sa i përket autonomisë financiare dhe tenton të zvogëlojë hyrat ku dëmi për gjitha komunat e Kosovës do të jetë diku rreth 30 milionë euro. Te komunat e mëdha më shumë, te komunat e vogla më pak, te prezeni konkretisht dëmi apo zvoglimi i të hyrave buxhetore do të jetë diku rreth 3 milionë euro. Në gjykatën speciale, në konferencën e dytë përgatitore për mbrojtjen në gjykimin ndaj Pjetër Shalës, trupi gjykuës vendosi t'i largoj 5 dëshmitar nga lista e dëshmitarëve të mbrojtjes. Gjithashtu është obliguar mbrojtja që t'a jap listën e përditësuar të dëshmitarëve dhe përmbledhjet e rishikuara tyre. Në kompleksin e Varrezave në Kleçk është mbajtur sot tubim përkujtimor në 25 vjetorin e rënjes së dëshmorëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe ditës së brigadës së 121. Gjatë fjalimeve të tyre, pjesëmarrësit në tubim mestierash thanë se liria e Kosovës është paguar shtrenjtë. E sot në Beograd u fol për të pagjeturit nga lufta e fundit në Kosovë, zbardhja e fatit të 1.618 personave, shumica prej të cilëve shqiptar, mbetet e plagë hapur për familjet dhe burim për leshjes mes dy shtetes. Shoqatat që merren me këtë çështje ankohen se ka 2 vjet e gjysmë që as grupi punues nuk është takuar. Anamari Repiç. Shoqatat e familjeve të shqiptarve dhe serbëve të zhdukur në luftën e Kosovës thanë në Beograd se ende janë në kërkim të 1.618 personave. Sipas tyre, grupi punues për persona të pagjetur nuk është mbledhur për 2 vite e gjysmë dhe për këtë arsye nuk ka ekshumime dhe identifikime të reja. Kërkesa kryesore është të largohet politika prej kësaj të thëmë dhimje të pashërushme të pagjetunit dhe të merret institucionet me pjesën humanitare
ku është ndërmjetësues edhe kryeqytetar. Shoqata u bën thirrje autoriteteve të Kosovës dhe Serbisë dhe institucioneve ndërkombëtare që të ofrojnë të gjitha informatat, të hapin arkivat dhe të mundësojnë mbrojtjen e dëshmitarve. Në današnji dan të zhdukur janë ende 1618 persona. Kjo është një shifër e frikshme. Lutja jon i drejtohet autoriteteve në Beograd dhe Prishtinë, si dhe komunitetit ndërkombëtar, të ulën, të zhbllokojnë procesin dhe të ecim seriozisht drejt gjetjes të gjithë personave të zhdukur në Kosovë. Nga Komisioni për Persona të Pagjetur i Qeverisë së Serbisë u tha se seanca e radhës e grupit punues është dashur të mbahet në Prishtinë, por kjo ende nuk ka ndodhur. Kemi 10 lokacione të reja që duhet të verifikohen në seancën e ardhshme. Familjarët shqiptarë dhe serb thanë se dhimbja e tyre është e njëjtë dhe se ata do të luftojnë me të gjitha mjetet demokratike për të ndriçuar fatin e secilit të zhdukur. Në kujtim të të gjithë të zhdukurve nga Kosova, ata së bashku hodhen kuror dhe luljen në lumin Sava. Zëvendës së ndihmës sekretari i shtetit dhe përfaqësuesi special i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, deklaroi sot në Shkup se Maqedonia e Veriut është pjesë e organizatave transatlantike dhe shteti amerikan dëshiron ta shohë atë si antare e BE-s. Ai përgëzoi Shkupin zyrtar për organizimin e takimit mes Kosovës së Serbisë në Ohër, nga ky shtet kërkoi të ecët përpara në ndryshimet kushtetuese. Besnik Iseni. Fillimi i procedurave për përfshirjen e pakicës bullgare në Maqedoninë e Veriut si kategori kushtetuese, në mënyrë që Bullgaria të zhbllokojë rrugën e integrimeve evropiane për këtë shtet, solli në Shkup emisarin amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. In helping us achieve a historic agreement between Serbia and Kosovo on E respektoj Maqedoninë e Veriut pasi si aliat i SBA-s organizoi takimin mes Kosovës dhe Serbisë. Pa Maqedoninë e Veriut nuk mund të mbajmë gjallë dialogun me shteteve të Ballkanit Perëndimor. Në sfidat tona presim që Maqedonia e Veriut të ketë një mik tek SBA-ja. Diplomati amerikan tha se është në Shkup për të dhënë të njëjti mesazh që ka dhënë në të gjithë rajonin se SBA ishte si partner natyror ata që janë të përkushtuar ndaj integrimit evropian, NATO-s dhe luftës kundër korrupsionit. E kryeministri Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski tha se bllokimi dhe anulimi i procesit të antarësimit të shtetit të tij do të ishte i dëmshëm. Regjionit sakat integracia. Qytetarët duan integrim dhe jo izolim. Besoj se pas procesit të ndryshimeve kushtetuese deputetet të inkurajohen dhe të marrin vendim të guximshëm që do të na mundësoj të bëhemi antare të BE-s. Escobar gjatë vizitës në Shkup është takuar edhe me liderin e opozitës maqedonase Kristian Mickovski dhe me presidentin e shtetit Steo Pendarovski. Escobar mbylli vizitën e tij në Maqedoninë e Veriut me një takim që pati me ministrin e jashtëm Bujar Osmani, ku folën për integrimet e Maqedonisë së Veriut. Lajme nga bota. Qeveria daneze ka thënë se do të propozojë një ligj që do të bëjë të paligjshme çdo keq përdorim të librave të shenjtë në Danimark, ku djegja publike e Kuranit nga një pjesë e vogël e aktivisteve anti-islamik ka shkaktuar demonstrata të zemruara në vendet muslimane. Danimarka është parë si një vend që lehtëson fyerjet dhe denigrimin e kulturave, feve dhe traditave të vendeve të tjera, ka thënë ministri i drejtësisë Peter Hummelgaard, raporton AP. Ai ka shpjeguar se ligji do të bëjë të ndëshkueshme djegjen e Kuranit ose Biblës. Parashikimi i motit. Në Kosovë mbajti mot me diell dhe vranësira të pjesshme. Temperatura më e lartë e ditës shënoi 34 gradë Celsius. Meteorologët edhe për nesër paralajmërojnë mot të nxehtë. Temperatura maksimale pritet të arrijë në 33 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju falënderit për vëmendje. Mirëmbrëmje.